Në këto ditë tepër të nxehtë agushti, banorët e lagjes me numër 15 në qytetin e Durrësit, e njohur si zona e Porto Romanos, po përballen me një problematik tepër të madhe, ndotjen e mjedisit. Një grup banorësh të kësaj lagje kanë denoncuar sot për kamerën e televizionit Adrianet, ndotjen mjedisore, si pasojë e mos grumbullimit të mbetjeve prej ditësh. Kontenierët e mbetjeve urbane në këtë lagje prej ditësh nuk pastrohen, ndërsa mbetjet kanë përfunduar në rrugë. Banorët ankohen se kjo situatë ju e panjohur për ta, ditët e fundit është bërë tepër e rëndë, pasi era e keqe dihet kudo. Jemi mbledhur për mbeturinat. Këtu nuk ka zgjidhje motor. Kjo punë ka shumë vite këtu që ndiqet. Ata thonë desi njerëz nga korona. Korona është kjo këtu. Këtu të zgjoj kryeministri. Gjendjen tonë ku jetojmë në këtë vend këtu. Këtu ka 2 muaj këto që nuk kanë luajtur fare. Neve këtu kemi patur problem vazhdimisht. Ne nuk e kemi herën e parë, unë ka 25 vjet që jetoj këtu, këtu kështu ka qenë nga herë. Bashkia e Durrësit ka vrarë popullin e Porto Romanos. Herët kanë mbi 3 muaj, që këtu kanë ardhë, edhe me pasarë për 2-3 muaj, kanë mbush dhe letra edhe kanë hikë. E kështu i kalonë, ka zonë një në tjetërën e kanë gëllë tu. Sa të rezikuar jeni në këto temperatura, ka ishte larta me plera në përte? Ne nuk imi e di shëndetësia se që ka për këtë punë. E ne nuk e kuptejmë në vështë dimë, me mori lachet e me vdekë. Në venin në shpi të onë, ku jetëm. Që këto vetëm një djelë për kiti që ne e dine e se shteti në galon mas dërej. Banorë thonë se për të paksuar mbetjet, këtu nuk mungojnë rastet kur plerave u vjet flaka gjatë natës dhe ndotja bëhet edhe më e madhe. Atje ishte mali me mbeturina, i kanë ndjekur, hajtë të filmoj, i kanë ndjekur. Na janë sëmur niprit, na janë sëmur gjithë njerëzit. Këtu ka patur njerëz që kanë ndjekur nga këto pisleke, nga tymi. Ta shi tymi ka erdur këtu, ju venë zjarën këtu. Këtu ka 2 muaj, atje poshtë i dojtë në fare. Dje i kanë hequr, thasë e kështë frikë, erdhin nga zetar tjetër. Për këtë problem, banorët kanë gritur zërin shumë herë, por situata nuk ka gjetur zgjidhje. Me një sër problemesh të tjera që nga përmbytjet e deri tek mbetjet, banorët e kësaj zone ndihen totalisht të lënë pas dore.